Mirë më njësë, në zërnës të dashur, tema e parë për sot është funksioni i anasjel i një funksioni linar. Për para se neve të japim kuptimin e funksionit anasjel dhe mënyrën e gjetjes e një funksionit anasjel për një funksion të dha, fillimisht rikujtojmë qëfar është funksioni, qëfar është bashkësia e fillimit dhe bashkësia e barimit. Atërë, relacioni F me bashkësi fillimi x dhe bashkësi në barimi y, quhet funksion, kur gjdo element i x-it, pra bashkësi së fillimit, lidhet me një element të vetëm të bashkësi së mbarimit pra y. Pra x quhet bashkësi fillimi, ose bashkësi për caktimi, nërsa y bashkësi mbarimi, ose bashkësia e vlerave. Funksioni f, i x-it në y, pra i bashkësisë së fillimit në bashkësin e mbarimit. Ku x i dhe y janë në në bashkësit të bashkësisë të numrave real, quhet funksion numerik. Grafiku i funksionit numerik, pra i bashkësisë së fillimit x në bashkësinë e numrave real, në planin koordinativ x o y, quhet bashkësia e pikave XY, ku x y ku x-i është nga bashkësia e përcaktimit ose e fillimit x. Këtu kemi të paracitur me diagram veni një funksion. Bashësia e fillimit, x i pra është ka element 1, 2, 3, 4 dhe bashësia e mbarimit ka element 3, 4, 5 edhe 6. Pra, bashësia e fillimit, bashësia e mbarimit. Po të shikoj nga bashësia e fillimit del vetëm një shigjet që do të thotë gjdo elementi i bashësia e fillimit është lidhur vetëm me një element të bashësia e mbarimit mbarimit. Gjejmë lidhjen e bashkësisë së fillimit me bashkësinë e mbarimit. 1 3 2 4 3 5, 4, 6. Pra, nga e fillimit në bashkësinë e mbarimit, në shikojmë që ishtojmë 2. Atëherë funksioni është x në x plus 2. Shikojmë dhe qëfar bëjmë, ndrojmë vëndet e bashkësisë fillimit me bashkësinë e mbarimit. Pra, 3, 4, 5, 6 dhe bëjmë e bëjmë bashkësi fillimit dhe 1, 2, 3, 4 e bëjmë bashkësi mbarimit. Pra, këj funksion, ku ne vendrojmë vëndin e bashkësi së fillimit me bashkësin e mbarimit, quhet funksioni i a nësjelt. Pra, kemi, e kemi funksion, sepse gjdo element është lidhur vetëm me një element të bashkësi së mbarimit, pra, këtu, si bashkësi fillimi, shërben bashkësia e mbarimit të funksionit fillestar, dhe si bashkësi mbarimi, bashkësia e fillimit të funksionit fillestar duke ciloj fjalesh, por është e thjesh për të kuptuar. Pra funksioni, bëjmë lidhjen të një e bashkësi së fillimit për këto funksion, me bashkësin e mbarimit, shikojmë që 3 shi bëhet 1, 4 bëhet 2, 5 bëhet 3, 6 bëhet 4. Pra funksion, ky quet një funksioni anasjet, dhe funksioni anasjet është x në x minus 2. Pra funksioni në anasjelt x në x plus 2, ka funksion të anasjelt x në x minus 2. Pra çfar çfar vëmë re këtu? Vëmë re që marrim funksionin asia dhe marrim duke bërë veprimin e kundërt. Për shembull, për funksionin y baras me 3x, i anasjellti i tij është x për mbi 3. Veprimi kundërt i shumëzimit është pjestimi. Të gjejmë funksionin e anasjellt të funksionit x në 2x plus 3. Për të bërë këtë, neve përdorim makinën funksion bëjmë fillimisht gjetjen si mënyrën se si është ndërtuar funksioni i drejtë dhe pastaj mënyrën e ndërtimit të funksionit anasjel. Atër x-i është shumëzuar me 2, pra x her 2, 2x, është mbledhur me 3 dhe përfundimi është 2x plus 3. Për gjetur funksionin në bëjmë veprimet e kundërta të veprimeve që bëmë fillimisht. Pra kemi x, zbritet me 3 dhe bëhet x minus 3 pjestohet me 2 dhe bëhet x minus 3 përmbi 2. Pra funksioni e i funksionit x në 2x plus 3 është x në x minus 3 përmbi 2. Nëse do të ndërtojmë grafikun e funksionit y baras me 2x plus 3 dhe grafikun e funksionit anasiel të ti y baras me x minus 3 përmbi 2 si në figur, do të shohim që të dy këto grafik janë simetrik në lidhje me drejtëzën y baras me x. Duke parë këtë, ne nëzjerim një përfundim i cili është një funksion dhe i janë asiel i ti në sistemin këndrejt koordinativ, janë simetrik të njëri tjetrit në lidhje me drejtëzën y baras me x. Qëfar dëlloj funksionit marim ne? Ti ndërtojmë grafikun e ti. Në sistemin kënë koordinativ, funksioni i drejt dhe janë asilët i ti do të jenë simetrik të njëri tjetrit në lidhje me drejtëzën y baras me x. Shikojmë më konkretisht dy shëmbuj. Shëmbulli parë, funksioni x në 3x minus 5 përmbi 2 të gjejmë funksionin anasjel të ti. Ate e hapat që janë ndjekur për të formuar këtë funksion. x është shumëzuar me 3, kemi marrë 3x-in. është zbritur me 5, kemi marrë 3x 5. është pjestuar me 2, kemi marrë 3x 5 për mbi 2. Tani të gjemë të nasjeltin e ti duke bërë veprimet e, bër e kundër në makinë në funksion. x-i është shumëzuar me 2, kemi marrë 2x është të mbledhur me 5, kemi marë 2x plus 5. është të pjestuar me 3, kemi marë 2x plus 5 përmbi 3. Pra, funksionin janë asjel, if 3x minus 5 përmbi 2, është 2x plus 5 përmbi 3. Shambulli 2, është dhe në funksioni x në 5 minus 2x. Që të gjenë funksionin janë asjel të ti, duhet të këthejmë në trajtën e regullët. Pra x në minus 2x plus 5, kujdes me shenjat që kemi për para. Atër, të regoj me makinë funksion si është ndërtuar këj funksion. Atër, x-i është shumëzuar me minus 2, kemi marë minus 2x. është mbledhur me 5, kemi marë minus 2x plus 5. I janë asjelti me veprimet të kundërta x-i është zbritur me 5, kemi marë x minus 5 është pjestuar me minus 2, x minus 5 pjestim për minus 2. Pra, funksionja në asjel është x minus 5 pjestuar për minus 2. Do të punojmë të pavarur, ushtrimin 1, 200, pikat nga aja në kë, të faqja 271, dhe katërën A dhe B të faqat 272 si pas udhëzimeve për kace. Dhe do të marim dhe tyrë shtëpije, tek ushtrimi 2, pikat nga lë janë në për, 3. të faqat 271, dhe katërën C edhe D të faqat 272 si pas udhëzimeve për kace. Shpresoj që tjetë një shpjegim i qartë për juve, dhe e, uh, uroj shumë që të më ndiqni me vëmendje gjatë shpjegimit, ta dgjoni me vëmendje të gjithë dhe pres nga juve çdo lloj pyetje apo paqartësie që të keni, ta zgjidhim dhe ta sqarojmë së bashku. Shumë